si vlerësoni gjendjen në shëndetësinë publike në Maqedoni tani pas ardhjes tuaj në pozitë ministrit? Domethënë gjendja në sistemi shëndetësor në Maqedoni është komplet e degeneruar. Këtë e di çdo pacient, këtë e di çdo punëtor mjekësor që ka ndonjë farë lidhje me dhe çdo njeri tjetër që ka ndonjë farë lidhje me sistemin shëndetësor në Maqedoni. Për fat të keq e gjeta Ministrinë e Shëndetësisë me plot spitale të vjetra të amortizume, me mjek të dëshpëruar, me personel tjetër mjekësor të dëshpëruar, me pacient gjithashtu të dëshpëruar. E gjithë kjo flet që sistemi shëndetësor në Maqedoni është komplet e devastuar. Prandaj edhe bëm një plan aksional, mbasi e bëm një sondazh me firma kredibile të cilët i anketuan shumicën e pacientëve dhe punëtorëve të shëndetësisë dhe i vendosëm prioritetet kryesore të cilët do jenë të kabinetit ton për periudhën që vijon. Kështu që pakënaqësia e parë dhe kryesore e pacientëve, se gjithnjë apo sistemi shëndetësor në qendër të saj e vendos pacientin, pakënaqësia e parë e pacientëve ishte higjiena. Dhe më njëherë nisëm të marrim masa të caktuara për ta përmirësuar gjendjen higjienike të spitaleve publike në Maqedoni. Pakënaqësia e dytë ishte pakënaqësia e pacientëve prej personelit të mesëm mjekësor. Ajo e analizuan pse është kështu, pse ato nuk janë të kënaqur prej personelit të mesëm mjekësor, dhe konstatuan se për pjesa numri i mjekëve dhe motrave në shëndetësinë publike është shumë i vogël. Domethënë shumë pak mjek ka, të cilët japin shumë shërbime mjekësore, dhe shumë pak motra ka për të kujdesur për pacientët. Domethënë mesatarisht i vije një motër të kujdeset mbi 20 apo 20 deri 30 pacientë, që në klinikat private për shembull, një motër kujdeset për 4 deri 5 pacientë. Kështu që nëse një motër e ka për obligim të mbuloj me terapi dhe me kujdes tjetër pacientët, kur janë ato numerikisht 20 dhe 30, ato fizikisht nuk mund të mbrin, kështu që kemi pacientë pakënaqur, dhe nga ana tjetër kemi motra medicinale apo infermier të cilët nuk mund të mbrin atë dhe janë në gjendje të dëshpërume. Gjithashtu një prej arsyeve që kjo pakënaqësi është e pacientëve prej personelit të mjekësëm mjekësor është edhe pagesa që u bëhet këtyre punëtorve të shëndetësisë, sepse imagjinoni për një kujdestari këto motrat apo infermierët teknikët medicinal marrin 150 denar për një kujdestari, që është çmim 2 euro e gjysmë marrin për një kujdestari, dhe nuk mund të pritni për një kuadër i cili paguhet me aq sasi të parave përsëri ato shkojnë në shtëpi dhe duhet të çojnë ushqim familjes së tyre, është e pamundshme që të japin shërbime ashtu si duhet. Po çfarë është zgjedhja për këtë? Zgjedhja për këtë është një të ketë punësime, sidomos të personelit të mesëm mjekësor, domethënë teknikëve dhe infermiereve, dhe puna e dytë është rritja e pagesës së tyre për kujdestari dhe rrogave të tyre. Të dy këto gjëra janë të parapara në programin qeveritar, të cilin e provoi zotri kryeministri. Jo, arritët të filloni ndonjë hap të avënim, sa më shpejt këto rritjet e rogave dhe... Do me thënë, rritjen e rogave nuk mund të abim me këtë bugjet, ajo është e para par në bugjetin e arshëm, që vitin e arshëm, në fillim të vitit e arshëm, të rriten 15% roga e punonjësve, të gjithë punonjësve në shëndetësi, jo vetëm të mjekve, se më para qeverit e kaluar e rritnin vetëm rogat pagesat e mjekve, kurse personelit që të mjekësor lë është e anësht. Tash shpesoj që me bugjetin e 2018-ës janë para pa, do më thonë, rritja e rogave të gjithë punëtorve të shëndetësis. Gjithashtu jemi në negociata me sindikatat, dhe gjithashtu në këto negociata është i kyçur edhe kryeministri, me të vetmin qëllim që të mendojmë edhe pagesa e të gjithë punonjësve në sistemin shëndetësor ti regulojmë sa do pak, mos mbese në këto çmime të cilët paguan për kujdestarit të cilët punojnë. Do me thonë, me balansimin e rritjes së numrit të motrave medicinale dhe rritjen e rogave, shpresoj se do ketë edhe kënaqësi të cilën do e vërejnë edhe pacientët, dhe ma merë mendja mbas 6 muajsh kur të bëjmë përsëri një sondazh apo një anketim të pacientëve deri ku janë përsëri pa kënaqësitë e tyre, shpresoj se në këtë drejtim të ketë përmirësime. Puna e tretë pa kënaqësia e tyre ishte prej mjekve. Pse e themi prej mjekve? Pasi që qysh në fillim e kemi kritikuar, po edhe si opozit kur kemi qenë, se termini im nuk ka funksionu si duhet, mjekët kanë qenë shumë të obliguar, shumë të preokupuar
në drejtim të asaj se një mjek ka qenë i detyruar të kontrollon 30, 50, 60 pacient për një ditë, që është e pamundshme për tetor, kurse ka pas edhe në klinikat private, nga ana tjetër, një mjek kontrollon 5 deri 10 pacient. Faktikisht mjekët të cilët paguhen 3 fish, 4 fish më pak në shëndetësinë publike, kontrollojnë 5 fish, 6 fish pacient më shumë. Nuk mund të pritet për një mjeku specialist, kudo qoftë që të jetë ai, mbas kontrollit të 20 ai është i paaftë për të qenë i koncentruar dhe rritet probabiliteti mbas pacientit të 20 të gabon ose të bën lëshim ose mos të sillet ashtu si duhet me pacientët. Prandaj me terminin tim do shohim të balancojmë këto punë, në qoftë se më pyetni si do e balancojmë, çfarë është formula dhe pse s'është bërë më parë. Domethënë shëndetësia publike në Maqedoni është e koncentruar dhe e centralizuar krejt në Shkup, gati se krejt në Shkup. Mbi 50% të shërbimeve mjekësore në shëndetësi jepen në qendrën klinike. Çfarë është ideja jonë? Ideja jonë është me ligjin e ri për shëndetësi publike të disperzojmë apo të decentralizojmë shëndetësinë. Domethënë kemi edhe 3 spitale klinike, ajo është Tetova, Shtipi dhe Manastiri. Në të ardhmen mendojmë që të bëjmë edhe një klinik qendër klinike e cila do jetë kombinim Struk dhe Ohër dhe mundësim për të dërguar në Shkup të kemë vetëm spitalet klinike. Do të thonë mos mundet prej Berove të dërgojnë direkt në Shkup, po Berova të jetë e detyruar të dërgojnë në Shtip e mandi Shtipi të mundet në Shkup. Apo Gostivari mos mundet direkt në Shkup, po para në Tetov, në qoftë se spitali klinik i Tetovës konstaton se s'mund të jep shërbim, atëherë të dërgon në Shkup. Do të thonë çfarë do arrim me këtë? Ku është ideja? Ideja është se nuk do arrin çdo gjë në Shkup, po shumë punë që s'janë bërë nëpër spitalet klinike Tetov, Shtip dhe Manastir, që japim obligime më shumë, gjithsesi si aty do punojmë kuadër ende motra dhe mjek dhe do japim që disa shërbime që objektivisht mund t'i kryjnë ato mos vinë direkt në Shkup. Kështu që mundsojmë edhe edukimin e kuadrit mjekësor që bëhet në qendrën klinike, flas për studentët e mjekësisë, flas për specializantët, flas për ligjëratat dhe flas për punimet shkencore të cilat i përgatisin punonjësit e shëndetësisë terciare në Shkup. Ju të gjoj se gjithë kohë se përsërit një se do t'a bëni nërsa në kohë e keni përënjëmër kandidaturën e juaj për kryetar të komunës së Gostivari. Pse vendosë t'a bëni atë hapë? Më dhënë, a ishte hapë shumë i rëndë për mu personalisht se 20 vjetë jam në shëndetësi dhe këtë e ndjej si shpijën time. Faktikisht tash jam mjeku i parë në Maqedoni dhe shumë rëndë është njëri të del prej profesionin të cilin e donë shumë edhe ka emocione ndaj asaj, por unë këtu mos harojmë jam minister i një partije politike e cila quhet Aleancë për Shqiptarët, nuk jam si ekspert, nuk jam si mjeku më i mençur, po jam i deleguari i asaj partije. Në bazë të analizave që i bëm ne si parti, vërejtëm se kredibiliteti ynë do jetë i rëndësishëm dhe më i madhë në qeverinë e Maqedonisë në qofë se ne në këto zgjedhje lokale marim disa komuna. Dhe në Gostivar, analizat e të gjitha sondajëve ishin që unë jam i vetëmi i cili mund të sfidoj dhe të fitoj zotri Bejten, dhe e kishim shumë me rëndësi që edhe unë edhe zotri Sela, i cili është deputet dhe do këthe dhe rikandidohat në Struk, që ti marim komunat edhe pasnej të pregaditemi për zgjedhjet e arshme parlamentare, kur do qoftë ato që të mbahen, që më fuqishëm të kthehemi dhe komplet idejën ton politike ta bëjmë më kredibile, më me rëndësi, më të besushme. Fundit unë si Arben Taravari asë njerë nuk jam kandidu në Gostivar të shof sa është vlera ime, sa më vlerësojnë qytetarët e mi. Dhe kjo është momenti që të kthehemi në bazën time, të marë verdiktin e popullit, të formoj një ekip atje, e di se unë për kryetar komune nuk jam shumë kompetent, por mendoj se skuadrat janë ato të cilët japin rezultate. Edhe këtu në ministri, unë e kam bërë skuadrën time. Të gjitha këto rezultate nuk janë rezultatet e një personi, i cili është para kamerave, po për kundrazi, mbas sukseseve ose mos sukseseve të Arbenit, qëndron edhe skuadra e ti. Skuadrën time të gjitha ato të cilët e njofin ministrin për shëndetësi, nuk ka ushtar partijak, ka njerës të cilët janë kompetent, ka njerës profesional, të partive të ndryshme dhe përkatësive etnike të ndryshme, por të cilët funksionojnë si një makineri. Unë me plot përgjegjësi e them, se edhe me kabinetin time e bisedova, kjo skuadër të mbetet, ku
kushdo qoftë që të jetë i pari i shëndetësisë, mendoj se politikat të cilët i bën Arben Taravari janë politikat të qeverisë dhe politikat të shëndetësore të Aleancës për Shqiptarët. Do në tonë se kjo vendim është juaj personalisht ose i partisë? Dhe më thonë, unë jam një prej 3-4 personave kyç në parti, së mund të hikja asaj, jemi ullë, as kush nuk më ka bë presiona për shtypje që pa tjetër të dalun. Dhe më thonë, i demantoj të gjitha lajmet se i lezoj se ka edhe ashtu si kur dikush ton të më djek, dikush më fut në loj, as pak për kundrazi, vendimi ka tjenë personal i imi, që të garojmë dhe si parti të fuqizohemi. Në qofë se ne si parti nuk jemi të fuqishë, nuk e kemi besimin e populatës, pesha jonë në qeveri është irrelevante. Mirko Eleni, për gjysën punën në ministri që e keni firmuar? Për kundrazi, nuk është ashtu. Thashë, do me thënë, punën që e bëj une, është rezultat i një skuadre i cili funksionon pa undal. Njerës të cilët nuk shifen para kamerave, që nuk dalin, po punojnë gjithë një nga më shumë se 10 orë në përzyrat këtu në ministri. Ajo skuadrë do vazhdonë, vetëm njeriu i parë do ndryshon, vend Arben Taravari do vinë një person i cili gjithashtu është përfaqësues i Aleancës për Shqiptarët me gjitha gjasat mbas zgjedhjeve dhe do e vazhdon punën me të njëjtën skuadër, me të njëjtin zaventës ministër, me të njëjtin sekretar shtetëror, kështu që edhe unë do jem krahu i ministrit të ardhshëm. Do të thotë ju veç me e dini paraprakisht kush do të jetë ministri i ardhshëm? Nuk e kemi përcaktuar në kuadër të partisë, do e bisedojmë se ky vendim sillet në kuadër të partisë, por normalisht në konsultime edhe me kryeministrin, se gjithë edhe qeveria është një skuadër, nuk është se mund të sjellë çdo njeri, prandaj do ulemi, do bisedojmë, do e gjejmë zgjedhjen më adekuate, por njerëzit të cilët më njohin e din se pas meje qëndrojnë më së pakti 10 deri 15 mjek kompetent shqiptar të cilët punojnë në qendrën klinike në Shkup. A ka mundësi mos të jetë i partisë, po të jetë një njeri i zgjedhur? Unë do ju tregoj në skuadrën time e thash që këtu nuk them se shoferi është i partisë time, po njerëzit tjerë të cilët janë angazhu, kryesisht janë eksperta. Edhe në listën e këshiltarve që e pregadita për komunën e Gostivarit, janë 15 persona të antarë të partisë tonë dhe 15 persona janë personalitetet të ndryshme nga arti, nga sporti, nga profesionet e ndryshme, njerës të sukseshëm në profesionet e tyre. I luta, ula dhe thashë që duat të jenë skuadra ime me të cilën do e sfidojmë Gostivarin dhe ato e pranuan me kënaqësi dhe ato do jenë ekipi. Do me thënë, nuk them se e kam depolitizu komplet listën e këshiltarve në Gostivar, po kam bë një kombinim i njerëzve profesionist dhe njerëzve të cilët janë në antar të partis, po nuk do të thotë se ato edhe ato nuk janë profesionist. Do thënë, lista e Gostivarit, unë lista e këshiltarve të cilën do e promovej në Gostivar, është një shembul të cilën do mundohemi të reflektoni edhe në qytetet tjera. Thatë se me një deklarat dhe gjova thatë se nëse nuk zgjidhen një në si kryetar i komunës së Gostivarit, ju do të heqni dorë nga politika, a do të ajo që do të heqni dorë edhe nga posti që e keni në partinë tuaj? Jam sekretar general në dorë hekje, do më thënë jam sekretar general në basë humbje së zgjedhjeve që ndodhi 11 djetor, unë jam në dorë hekje. Në ndërkohë, ne nuk arritëm të organizojmë kongresin e ri, pasi e që e ndrume dhe emrin, po presim bazë gjedhjeve të mbajmë kongresin e ri. Unë gjithë se si nuk dhejmë sekretar, mendoj se nuk dhejmë, tash prapë organet partijake vendosin, mund se dhejmë ndë një antari, kryesis qëndroj në kryetar, ose diçka tjetër, nuk e di, atë vendosin organet partijake, unë mendoj në qofë se humben zgjedhjet, unë nuk kam pesh, sinqerisht, si dojem vendimet e arshme politike, e përsëri, mos e them, mos shpejtoj, se shpejtoj duke e shprej atë që e mendoj shpirtrisht, dhe shpirtrisht mendoj se në qofë se humben zgjedhjet në Gostivar, unë mund betem vetëm një antari Aleancës për Shqiptar. Pa angazhimi ju i si mjek? Ate kam kënaqësimat madhe. Do me thonë, absolutisht, do me thonë, edhe tash, çdo të mërkur, sot ishte dita kur duheshte të kontrolloj pacient, por nuk ja dola se kisha obligime tjera, aty e gjej veten, në kabinetin tim në neurofiziologi është kënaqësia ime më e madhe, destresimi im më i madh, dhe si kryetar komune gjithë sesion kam ligjërisht të drejt 15 orë në javët, të punoj pa pagesë, dhe atë do e bëj në zyrën time në neurofiziologi, si do e organizoj, në Shkup, si do e organizoj, atë do e shof, do me thonë, në basë orarit të punës, me siguri,
2 ditë nga 4 orë apo 3 ditë nga 4 orë, po gjithsesi unë mendoj se me këtë angazhimin tim këtu në ministri disi i lash mbazdore pacientët e mi, të cilët shpesh më shprehin keqardhjen dhe si të them i dhërimin e tyre se shumë jam përkushtu kësaj pune, besoni 100 ditë unë as shtun as diell s'kam qenë me familjen. Shpesh më ndodh që fëmia djali i vogël të më thotë a duhesh të kjo. Kështu që edhe mbas politikës jeta vazhdon. Çfarë do bëni me lidhjen Allo Taravari? Ajo do vazhdon, nuk është Allo, përshëndetje përshëndetje Taravari. Ajo do vazhdon që personalisht përgjigjem në ditë 500 deri 800. Edhe kur nuk do të jeni ministër? Porosiave. Jo, jo. Atëherë ajo do ndrohet Allo një mbiemër tjetër ose përshëndetje, një mbiemër tjetër. Ne mendojmë se është ide e mirë, derisa sistemi shëndetësor nuk funksionon mirë. Ne duhem, unë bëj intervenca të lojloshme, prafërsisht 100 deri 200 pacient, një aranjëm si kabinet. Dhe që në paratiten, unë ua dërgoj kabinetit e ta kemi ekip të organizuar për 5 mjekve të cilat i aranjëm pacientet. Dhe funksionon e mirë? Shifni, u krym pun njerëzve, kemi një feedback për populatës, ka dikush që talën aty, shumë pak, ka disa që përshëndet suksesin e mjekve të caktum, të cilët i lavdron mjek të caktum, dhe ka kritikat të caktuara. Ato çdo ditë në mëngjes, në mbledhjen e mëngjesit që e mbaj me kabinetit, 9-10 e paraqesim si një tabel, ku janë, ti detektojmë ku janë mangësit dopsit. Kemi pas mjek të caktum, sinqerisht, për të cilët alarmohet, në qofë se i shkruan 7-8 numra, se kjo mjek nuk sillet mirë, ose kjo motër, i ftojmë, u tregojmë se kemi kështu ankesa dhe i lusim që të sillen ashtu si duhet, në qoftë se përsëritet herën e dytë ose herën e tretë, atëherë duhet të dënohen. Kjo është një prej mënyrave në të ardhme, mendojmë edhe në terminin tim, e cila duhet përveç që e përdorin mjekët, duhet shumë interaktive edhe nga ana tjetër pacientët. Për shembull informata të caktuara për ilaçe, do të dhëna të cilët mund t'i marrin që mund t'i shef çdo kush, të cilin e parashef ligji. Gjithashtu të munden edhe në përmjet të web faqes terminim, kjo dhe jetë në të ardhme, në bazë disa muajsh, të munden edhe të shprejin pa kënaqësit e veta, ankesat e veta, do më thonë të jetë interaktiva, Viberi dhe WhatsApp-i, unë dhe insistoj që të vazhdojnë edhe më. Po, ministri arshëm edhe njëre analizojmë. Unë shpresoj që, në qofë se ministri arshëm është i partis ton, po se po dhe mundohem të jem dora e gjatë dhe ati, në qofë se është i partis tjetër, do e afroj punën time që të kryu aqë sa mundem, në qofë se u duhet, në qofë se s'ju duhet, mu më dhimbet sistemi shëndetësor dhe dua si çdo pacient dhe çdo punëtori me sistemit shëndetësor, kjo të funksionon sa më mirë. Shpresoj që ndoshta edhe do të keni, do të jetë ministër ndonjë njeri që nuk është i partis, por që është ekspert si që të atë ju, ose i ekipit juj, ose një marun nga jashtë. Ardhëmëria e qeverive do jenë njerës ekspert. Kjo në qofë se nuk ndodhë në Macedoni, nuk mundet për njerë, se nuk mund të themi prej nesër e depolitizojmë të gjithë shëqërinë, është e pamunqme, shumë jemi të politizuar, s'ka shmërisht, po sa që është 10 vitet e fundit, unë shpresoj se në të ardhmen të gjithë ministrat dojen ekspert të lëmive. Kisha desh dhe doj kisha dhe në kontributin tim që kjo të në ky rrugëtimi jënë në politik të në shpije në fund të në bje deri aty që do t'i zjedim njerëzit më taftë e jo njerëzit të cilët i takojnë politikës. Faleminderit shumë për kohën që nda. Si do qoftë, unë ju uroj të keni sukses në kandidaturën, edhe pse votuesit janë pak dëshpruar. E di, jo të dëshpruar, ata e shprehin direkt edhe ato edhe të pak kënaqur, por në kohën koha do e të regon të vetën. Unë shpesoj se Ministria do e vazhdojnë punën edhe më mirë se sa me mu, dhe shoqërinë do të ndimojmë përveç që ne si parti politike e demoluam pushtetin qëndror, po pushtetin lokale e ndeje kanë njerëzit e njëtë të cilët e mbanin deri para 10 vjetëve pushtetin qëndror. Nuk mundemi të ndërtojmë shoqëri të mirë filtë në nivel qëndror në qofë se nuk e nisim atë prej ndryshimeve të cilët dëndodhin në lokalitetet e ndryshme të Maqedonisë. Dekriminalizimi i pushtetit duhet të nisë prej komunave.